Mirë mëngjesi miq, shpresoj të jeni mirë. Vazhdojmë sot me seancën e radhës, ku do ngarkojmë pak pjesën lartë të trupit, krahët, shpinën, barkun, edhe do jetë një stërvitje e këndshme, kështu që bëhemi gati të fillojmë pak me nxemjen. Ana tjetër. Zgjatemi para. Mbrapa. Tani mundohemi që të ngrohim pak mirë krahët, meqense do i aktivizojmë shumë edhe supet. 2 3 4 5 6 7. Okej, vazhdojmë pak para. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Mbrapa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Vazhdojmë lart. 1 2 3 4 5 6 7. Okej. 8 9 10. Vetëm këtu. 1. Prekim supet. Shtym lart. Shumë mirë. Vetëm para. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Anaç. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Okej. Qetësohemi, kalojmë ajtas djathtas. 2 3 4 5 6 7. Shumë mirë, zgjatemi pak para, ngroj mesin. 2 3 4 deri fryman. 5 6 7 8 9. Okej, qetësohemi. Zgjatemi pak para, ngrohim supet. Gjithë trungun, gjoksin krahët. 1 2 me kujdes. Kthehemi, kërcejmë pak lart. Jep. 1 2 me kujdes. Lart. Ne do bëjmë 10, po kush lodhët mund të bëj edhe 5. Okej. Okay. Zgjatemi tani plotësisht. 5 të tjera. Çojmë duart para. Kontraktojmë shpinën. Prekim majat. Zgjatemi prapë. Jepi. Shumë mirë, bëshim me frymë dhe marim gjirat. Ta një si qemi, do përthim pak gjunjët, mund të dalë dhe në profil që ta shikoni. Përthim gjunjët, kratë janë drejtë, si që kemi këtu, të rrishim drejtë lartë dhe kontraktojmë gjithë zonën e shpinës. Kratë janë, si që thamë, në këtë pozicion. Nxjerrim frymën. 2 3. Kush do ta ngarkoj pak më tepër muskulin, mund të marr një peshë pak më të rënd. Edhe një. Qetëso. Tani si që jemi këtu, do shtym mbrapa, ta aktivizojmë pak tricepsin. Jepi. 1 2 3. Tricepsi do pesha pak më të vogla, sepse është muskul shumë i vogël dhe nuk merr dot një ngarkesë të madhe, sepse lodhet shumë shpejt. Okej. Okay. Edhe 4. 1
2 3 Stop. Qetësohemi. Kemi dhe ushtrimin e tret, sepse do kombinojmë të treja ushtrimet. Dhe këto të treja ushtrime do mundohemi të i bëjmë sa më shumë raunde që t'jetë mundur për 15 minuta. Okej, nëse lodhemi, qetësohemi pak dhe fillojmë prapë. Demonstrojmë pak dhe ushtrimin e fundit. Jemi në këtë pozicion, qëndrojmë. Jemi njërë njërë anë, njërë tjetra. Kontraktojmë gjithë zonën e shpinës. 4 6 Okej. E fundit. Shumë mirë. Qetësohemi. Pushemi me frym. Rregullojmë frymarrjen. Ushtrimin e parë bëjmë 15 përsëritje dhe ushtrimin e dytë bëjmë 15 përsëritje dhe gjithashtu tek i treti 12, 16 sa të mundemi. Nëse na duken shumë të thjeshta, rrisim pak përsëritjen dhe minutazhin. Nga 15 e bëjmë 20 minuta. Uroj t'ju pëlqej seanca e sotme. Bashk shifemi herën tjetër. Unë po vazhdoj me stretching. Mbyllen edhe ju, asnjëherë mos e neglizhoni. Okej. Mirupafshim.